Çfarë i fshihje familjes, meqense atë që nuk ja tregoja dot të gjitha? Çfarë nuk i tregoja për të kuptuar edhe psikologjinë e fëmijëve të tjerë? Çka nuk i tregoja për bullizëm, nuk i tregoja, sigurisht nuk i tregoja sepse thash prindet tan gjithmonë ata që thonë që ti mundesh me bë. Hajt mos ti mundesh me bë. Gjithmonë është ky shabllon që ai këtu Labinot kemi një bullizëm tjetër, më falë që ndërpres që ti nuk u bëre dot asa vajza e filanit ose djali i fistekut. Ne kemi një tjetër bullizim këtu. Ja ta gërshetojmë pak me Klean, meqense kemi në studio Klea, prindrit e tu thonë ndonjëherë për shembull që se s'ka problem se ti e bën, mund t'ia dalësh. Është një formë motivimi, sepse neve na kanë motivuar prindrit që dhe ky ka shërbyer si motivim shumë i mirë se unë nuk isha aq i mirë sa djali i një komshieje aty në lagjen time dhe mua më bëri kjo që të punoja shumë fort. Punoja shumë fort, por edhe të arrihja atë. Këto detajet kemi më mirë mos ti. Klea? Prindrit janë ata që mua më japin vetë besim, motivim. Gjithmonë nuk është se më krahasojnë dhe themi që nuk ja që mirë e zëmë sa ajo shoqja jote ose një person tjetër, por që më japin vetë besim, motivim që ti do ja dalësh dhe arrish si gjithmonë dhe normalisht që ja kam arritur. Klea, cili nga prindrit? Na dim që ke një lidhje shumë të ngushtë edhe me babin që mund të jetë duke të ndjekur në këtë mëngjes dhe që nuk jeton në Shqipëri. E vërtet, babi punon jashtë Shqipërisë për momentin, dhe, por vjen shpesh në takoj. Në fakt, lidhjen më të afërt, unë e kam me babin, ashtu si që the, sepse babi është ai që mund ndjek kudo, dhe në fakt... U emocionua pak, Klea. Klea, lotët janë të bukur. Janë gjithmonë, lotët janë gjithmonë të bukur. Ke një përshëndetje për babin, ja kështu me këto emocionet e tua të bukura prej vajzat vogël. Pa tjetër, dhe do t'i thoja babi që e dua shumë dhe përqafoj. Faleminderit Klea për këtë emocion kaq të bukur. Labinot, ty të ka ndodhur ndonjëherë të qesh për babin live se Klea na emocionua një çik këtu në studio? Me thënë të drejtën, unë nuk kam qajt kur live, po unë e kuptoj shumë mirë, kështu që për pas kësaj unë kisha më thënë që me vazhdu, kësaj vajze sigurisht është e vogël, edhe kisha më thënë me vazhdu ëndrat e saj dhe mos mundoj kur, pavarësisht se çfarë thonë të tjerët. Pastaj kjo pjesë emocionale që po e jep për prind e vetë, sigurisht që gjaja më e bukur në botë, se fundi-fundit ata janë gjithë shka për to. Labinot, ju tani jeni edhe pjesë e ekranit. Tasha pamër... po. Po, u bën disa muaj që jeni pjesë e ekranit. Si u bët pjesë nga kush e morët ftesën dhe çfarë trajtoni? Është bullizmi sërish në fokusin tuaj dhe a do tjetë vazhdimisht bullizmi në fokusin tuaj? Po, Megi, unë tashme jam në RTI në Kosovë, në televizionin ku unë tashme punoj, emisioni që të thuhet, dhe po, pa tjetër që do të ketë, do me thonë, histori të ndryshme personalitetin nga bota dhe televizionin dhe jo vetëm, që do të trajtoj, do me thonë, tema për bullizëm, dhunën familje, edhe gjdo fenomen tjetër që shqetson shoqërinë tonë. Ftesa. Tesa, sigurisht që ka qenë prej drejtorit televizionit, edhe jam falenderuar për shkak që unë tashmë jam edhe prezentu se emisioni, për jam edhe autori. Unë kam edhe një pyetje, Labinot. Pa dashur të ngacmoja skënd, por duaj që ta prek pak pjesën e viktimizimit. Jo për ju personalisht, por për disa rastet të tjera që ne kemi dëgjuar. A mos ndoshta po i mshojmë më shumë se ç'duhet dhe pastaj këta njerëz mund të cilësohen edhe pak të viktimizuar në thonjza? Nuk e di, por... Për vete unë kur se jam viktimizu, sa i përket të tjerve, jo dhe gjithë shka... Do me thonë si duhet të trajtojmë, në kuptimin që mos t'i japim shumë vëmendje dhe pastaj të kalojmë në viktimizim. Po, pa tjetër, ato do shta me thonë, sot jo gjithë shka është bullizim, do me thonë, nëse ti ke vra gishtin pak, do me thonë që e bullizim. Po pra, se po kalojmë dhe në ekstreme, pra ndaj themë. Exakt. Kuptoj shumë mirë. Dhe me thonë, jo që do kujtë mi dhonë hapsirë mediatike. Kështu që unë kisha sugjeru se cilit prej televizionim që mësë mi dhonë hapsirë gjdo kujtë, sepse fundit, unë prandaj s'kom do ashtë me ndryshu asë pamjen time. Përshkak që duhet edhe në ligjerata, kur kam pomenoj në përshkolla që më baj seminare, unë jom aji të një sikur një produkt që shkoj edhe të regoj, dhe me thonë. Nuk është sikur një psikolog që shkoj edhe të regojnë edhe spjegojnë. Sigurisht që aje është në formën matë mirë që mund me të regu. Po jo saj që, dhe me thonë, që ka përgjitu për gjithë ditë. Kështë që është mirë, kemi ju dhonë hapsir atyre që kanë nevoj edhe kanë
kanë që mi dhanë ekranit. Qoftë në ekran, qoftë jashtë. E kemi problem mbarkombëtar të që promovojmë njerëz të cilët dalin nga rrjetet sociale që nuk kanë një kontribut real në shoqëri dhe ne i bëjmë VIP-a dhe super VIP-a. Wow. Ju japim më shumë vëmendje. Devi, kjo është një problem shumë i madh. Unë në emisionin tim nuk do të ketë fytyra të cilat janë të konsumuame sa i përket të famshëm që janë bënë në TikTok. Edhe ne Labinot kështu jemi këtej nga Shqipëria. Kështu jemi deri tani, por të shohim si do ecin klikimet e emisionit, ëh, se është vetë faktor Labinot duhet planuar. Gjithçka është mod me klikime tash, po gjithsesi unë mendoj që gjithçka që flitet edhe jepet prej shpirtit, sigurisht që i tek kalojnë edhe milionat edhe miliardat të tjerë. Dhe prek dhe shpirtrat e tjerë. Gjithçka që del nga shpirti prek dhe shpirtrat e tjerë. Labinot, një mesazh të fundit, ai thua shpesh vetes bravo për gjithçka që ke bërë për veten dhe për të tjerët deri në këtë moment? Pavarësisht që është rrugë shumë e vështirë, bota televizionit, si që dini dhe ju, shpeshherë lodhëm, shpeshherë, thëm, nga njerë e mendoj gjitha pilo, krejt pilo. Dhe kur gjona më gjithë, thëm, jojo duhet me kërë gjithë qyrë, se unë e po e duhet që ta. Kështu që, bravo, unë prej natyres jam kogje modeste, dhe do me thonë, nuk është që flasë shumë, me unë gjithmonë kam një taktik të asaj që unë gjithmonë e bëj punë dhe pasaj e promovoj ose e bëj diçka. Që mësoj që ajo është bravo, pasaj kur të tjere të thojnë edhe jam shumë i knaqër edhe lumtur. Sa i përket mesazhit, unë i motivoj gjithë të ri, qoftë në Shqipëri, qoftë në Kosovë, kudo që ka shqiptar, që ti ndjekin ëndrat e tyre, edhe unë mund të jem shumë i vogël, ndoshta apo i ri për me dhënë këshilla prindërve, po mi qëndru fëmijëve sa më afër, sepse teknologjia është gjaja e fundit që na mujna me vendosë të parën. Që mi qëndru sa më afër, sepse se cili për njësh ka nevoj për dashni, për respekt, edhe për gjithçka tjetër. Labinot, faleminderit që në këtë të shtunë zgjodheti, isha në ekranin e Panorama Televizion dhe në Panorama e Mëngjesit për të folur për historinë tënde dhe për dhënë edhe këshilla shumë të vlefshme për të gjithë ata fëmijë të rritur që janë duke na ndjekur. Falenderoj. Faleminderit që ja dole Labinot. Ju falenderoj edhe unë juve shumë, sepse kam filluar të jum emocionoj më shumë tash. Kështu që unë ju shpresoj që keni më pas sukses edhe më të mëdha, edhe jam i lumtur, kështu që vetë vazhdoni edhe unë gjithmonë sa herë që keni nevojë për intervistat e mia sigurisht që kam u kanë me juve. Shumë faleminderit Labinot. Të përshëndesim shumë. Faleminderit. Faleminderit. Ndërkaq Klea e morën veten nga emocionet? Emocionet janë shumë të bukura. Ne të falenderojmë që të kishim në studio sot. Ishte shumë krejtësi për gjithçka që ti the në një mesazh të vogël për dy motrat e tua dhe për vllajin tënd që mos i bëte hatri. Mamin e përmendë, për babin Gjave, ata po të ndjekin. Në fakt unë aty do të thoja që ta dua njëri tjetrin sa më shumë, sepse marrëdhënia jonë është një marrëdhënie shumë e mirë, pavarësisht që motra e dytë Ana, domethënë pas meje bën gjithmonë zhurmë në bezë. Është zonë shumë e mirë, vllai gjithashtu është në zonë shumë e mirë dhe motra e vogël që është mbretëresha e shtëpisë, ajo është ëmbëlsira, që është ambitor dhe atëherë do të thoja që i dua shumë dhe ta dua njëri tjetrin sa më shumë. Faleminderit shumë Klea që ishe me ne. Ne të urojmë shumë suksese në rrugtimin tënd që do zgjedhësh, sepse deri tani je në shumë dimensione, të shohim këtë do zgjedhësh, por padyshim që do ja dalësh më së miri në secilën prej tyre. Faleminderit që ishe me ne dhe ditë të mbar dhe javë të mbar. Faleminderit Klea, ndërsa për të gjithë ata që janë duke na ndjekur, do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare për të rikthyer sërish në studio me një tjetër rrëfim personal. Do të jemi edhe me kalendarin e ditës dhe gjithçka tjetër në hapësirën e mbetur të Panorama e Mëngjesit. Kthehemi pas pak.